mbrëma të në ruartë e dhe mirëse erdo në watching. Sot do të përpishemi të kuptojmë një shijelet të emit të politikës. Se si do tjetë ajo për 2014, të tem një shije, sepse ju e keni parë që politika shpeshe pa parashikueshme, kërësisht në Shqipëri. Për këtëm kam të tëftuar zotin Petro Koqi, kërëtar i Partisë Socialistëve të Bërtet, mi mirë dhe mirëse erdo në watching, dhe zotin Kreshnik Qolaku ishë zëvëndës minister jashtëm, aktualisht pedagog. Mi mirë dhe mirëse erdo ju për të. Për njështë me një pytje direkte, zote, kohë që si po qeverisë edhe rama? Mendoj bërënda parametrave të premtuar, do më thanë kemi një fillim në kushtë shumë të vështira, si do mos financiare, një grobë monetare e lënë peshqesh nga qeverisja e kaluar, që justifikoj paketa, le të themi, financiarët 2014? Dhe mjënës. që naturisht detrojë qeverim për të marrë masa për të rikuperuar situatën falë, si mos, edhe një marveshe shpëtimtare me FMN. Po këtë që thoni, Sefse ju ka pasur shumë për në shumë Për në mendoj se do të vazhdojnë të e një të arënje ekonomike. Shë që unë besoj se shumë shpejt do të duken frutet e këti viti bugjetorë, ku do të kemi jo vetëm shlyrje të bizneseve për borgjët që shteti atyre u ka, por edhe nëzitje të vazhdimit të projekteve në vazhdim, cilat kanë kishën betur për... Se nuk mendojnë kështu opozita, përfajsuës të biznesit, grupeve të interesit, ata thonë që pikërisht kjo paket fiskale do të qojë edhe më kejgjë vëndin. Nga jo grobë që rama do në të të nëzirëte. Naturisht që ka grupe interesi që preken nga po them, parametrat e rinjë fiskal, kështë që është normali që të mos kemi konsensus për e tyre, por unë besoj se në kushtet në cilat ndodhet vëllit, sidomos për kushtet financiare, kjo ishte rruga e duhur. Do mm të -hmm. sholak? <laughs> në faktet i rama po qeverisë, totalisht në të kundër të tyre gjera dhe cilat premtoj dhe për cilat besoj u votua. Jo, ka premtuar taks progresive, kemi taks progresive. Po sigurisht, por premtoj dhe shumë gjera tjera cilat dhe një nga një po i bje kundër apo po i mohon në shdo ditë qeverisës ti. Ne um, shpesherë në shpesher, gjëndemi në një, një um, dilemë të nërejtë me në sepse eksiston kjo, në fakt dhe mune parnoj që eksiston një loj uh, pauze të një qënditve të para. Ka një formë kavaljareske, cilën okej, okay, gjdo zyrtari, gjdo qeveri, e lejo të performojë por ka një disproporcion të thellë në mjetë të shfaqjes dhe të dhe shenjave të kësaj qeverisë edhe në këto 4 muaj të parë, dhe që shumë të që ditë, dhe këti kavalerizmi të cilin pretendohet që opozita duhet mbaj, që opinioni publik duhet të pres. Ka një gjarje, ka, ka një, ka një, uh, në të rënda në, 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 në gjatë qeverisës Zotit Rama në këto inqindit, në gjarje të rënda për qeverin, ka në të rënda për publikun, ka në të rënda dhe për vëndin. Në ngjarjet më të rënda për vendin është refuzimi sa të kandidat, i cili në mënyrë absolutisht të qartë dhe tashmë të shpallur dhe të dhe të pohuar nga nga drejtuesit, nga liderët kryesorë të Bashkimit Evropian. Çfarë mund të bëjë Edirama nëse ka ekstremistë ja, ja atje që e pengojnë statusin? Pikërisht, pikërisht Edi nuk duhet të gënjej se statusi nuk u bllokuar për shkak të ekstremistëve. Këtë uh, na e than uh, eurodeputet uh, holandez, na e than liderët kryesorë të Bashkimit Evropian, Merkel uh, me radhë uh, pikrishtë të nga pohuan. Ju kujtoj gjë, ish, ish dhe... kreministin Sali Berisha që ka folur dhe për albanofoba, po jo? Sigurisht albanofobot kanë që ndje, do t'jen, janë sot, do t'ken edhe gjatë gjithë jetës. Por asë njerë albanofobot, jo? asë njerë albanofobot nuk arritë në do të blokojnë procese madhore në, në proces në integrimit të, të Shqipëris, por edhe të Shqiptarve. Po t'i referojnë edhe, edhe komentit fundit, më të frestit, jo të vetmi, të ambasadorit grek në Tiranë, në prononcimin e ti në marën e presidencës nga, nga Greqia të Bës, do, të bëjës. Nështë, sepse ka marrë presidencën pikrish, i takon të jetë pak më... Një... Edhe, edhe Merkel thatë një të një, edhe Euro Deputetë thatë një të njëgjë. Status i kandidatë, kësaj qeveria për Shqipëris, nuk e refuzua për shkak të ndikimet e ekstremizve, sepse ata, si që thash, kanë qënë dhe do t'jenë dhe si kanë bërë në një dëmë në një herë shqiptare, janë përpjegur për, për s'kanë bërë do t'jë, status i kandidat, Ju, ju refuzua uh, Shqipris, për shkak të skepticizmit të hapur dhe dhe qartë që, kan, uh, që kanë, që ka bashkimi Europian ka shikë kësa qeveria. Dhe për të kuptuar se pse u refuzua statusi, uh, bol të kuptojmë se qëfar, uh, se, se arsyet për cila dhe shmë është, është refuzuar statusi. Në rrath të parë, luftra kuna korupcionit, në rrath të dytë, uh, shteti ligjor, shteti dhe dhe sili, duke se po kolapson dhe bje gjdo minut dhe gjdo orë, dhe e tretan dhe kërësoria, mardhënjet dialogu më opozitën të tre komponentët, qeveria e diramës, po i, i, i katandis në ditën më të zezë, këtë ka patur nëjë nëjnë qeverise në, në këtë dëndë. Kjo është një gjarë e që... madhe. Në nëse do një pasaj shëmbuj të përdiqëm, se që ka ndodhë dhe që farë ka ndodhur, është plot me do to... Problemi besoj unë i zgjerimit të bëhez dhe parë më shumë se sa të them një mbledhje cila diskuton për përcaktimin e status kandidat ose jo, për Shqipërinë. Duhet kuptojmë që vrulli evropian për zgjerim ka rënë. Nuk është më a i stimul i dikurshëm për ta zgjeruar politikisht bëhen. Kuptojat, kjo është një nga dhe me një nga arsujet që nuk është e momentit, por është e, një arsujet... Që gjithës e si s'ka të bëj me ekstremizmin? Po s'ka të bëj me ekstremizmin, po gjithës si edhe nëse ka element të aty këtu ekstremist, cilët, po them, për në një vëndantar, kanë edhe mundësin për të, po them, për të, të marrë vendime, kuptohet që edhe rezistenca ndaj këti loj, po them, stimuli negativ ose agendi negativ është jo aqë e madhe sa, sa dikur. Pra, nëse dikur ka pas shumë entuziazëm për zgjerimin, tani nuk është se jemi në ato momentet më të mirat të politikës e besë për këtë, për këtë drejtim. Gana tjetër, mendoj se përcaktimet e mbledhjes për katse, lidhur me marjen ati vendimit për të ashtyrë në në kjërëshorë, si të ashtë të qarta përsa e përket raportit me qeverinë, sepse aty qeveria vetëm përshëndetit, nuk ka pas as një lojtë skepticizmi ndaj, ndaj qeverisë, këshu që nuk qëndronë fare argumenti opozitës se Qeverinim ka lidhje me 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 qeverin. Unë besoj se pozitës, është çfarë do deklarojnë. Është një është një lidhje apo që në fund fundit nuk mat po them vlerat ose mungesën e tyre në 2-3 muaj, por është një është një problem ose është një konkludim i një periudhe shumë vjetare të politikës shqiptare dhe ku nuk vlerësohet vetëm i qeveri, por shumë qeveri. Kështu <të> që, që Këtu në një farë në njërë ka marë... Këtu që ne s ke, s kemi që ke farë prezim asë në nës, qërëshorë... Nëse ne flasim një? së brëndshme, është një alibi e Ju e dini që unë jam një nga kritikët e, e politikave tona të brëndshme, pavarësishë se kush është në pushtet. Unë mendoj se nëse duhet marën një notë nga ky vendim, atërë kjo është notë për gjithë politikën shqiptare. Nuk është se i jepen mundësia dikujt që të, të marë dhe të th unë them, për këtë rast, kemi mundësi për të folër në dryshe. Nuk, nuk është vëndi për të bërë kaqë përplasje mes opozitës dhe, dhe opozitës. Në ndryshë ne kemi dërko, shumë për të bërë. Dërko, unë jam një nga ta që... që... Me ju jeni të akord kërë opozitën të që, që po bie shteti së drejtës? Unë jam një nga ta që jo thjeshtë për këto 3-4 muaj, por për thjeshtë duke patur parasysh ato standarde që ne kemi arritur dhe rëmësot që mund mos e meritojmë statusin si kandidat. Pavarësisht se ka dhe një argument që edhe kur si ke standardet, është mirë të marrë statusin sepse përshpejtojt arritja e standartet. është një lojsi me, me qështje në pranimit në NATO. Dëmë hënë, por unë mendoj që ne akoma si shëqëri, si institucione, jo thjesht se kush është në qeveri, por ne kemi shumë probleme. Nuk, ne nuk mund të themi që kemi institucionet të njëve një të Europja. Kemi shumë problema, atërë nuk duhet të apresim jo. asë as, as në qërëshorë. Jo, jo, po bëjmë konfuzion. Po, po flasë me gjithmonë me gjukimet gjithmon po, na, e mija. Na jefë një zoti qëllaku dhe optikën tuaj për, për ta... Po bëjmë konfuzion dhe besoj që Petru është një adha që një procesin, por besoj që përpi të të, të, të ndimoj alibine e, e kësa qeveria. Në ratë të parë, qështë e zgjerimit apo jo të bëshkimit e Europian, sigurisht ka patur në mërë permanente vënde apo opinione dhe teza pro apo kundra. Por që është e zgjerimit bashkimit e Europian, është një zgjedhje strategike e Bruxellit, e bashkimit e Europian, e shetet bashkurat Amerikës. Dhe pavarësish krizave ekonomike apo opinione dhe të hapura politike apo filozofike në vëndet saktuara, prirja e bashkimit e Europian si zgjedhje strategike dhe zgjerimit është e pale kundur dhe e pale vizshme. Kjo e para. E dyta, ku flasim për çështën e statusit kandidat, Nuk duhet ta konfuzionojmë, nëse bëhet e konfuzionojmë e bëjmë me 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 qëllim për ta shpërndar problematikën, nuk duhet ta konfuzionojmë sepse statusi i kandidat nuk do të thotë antarësim në bashkimin evropian. Statusi i kandidat është një lloj provimi para të cilit vendet një ndër disa provime, para të cilit çdo vend duhet paraqitet me detyrat e shtëpisë. Statusi i kandidat nuk do të thotë se Shqipëria meriton të jetë antare e bashkimit evropian më por meriton

u zgja dhe u vonua për mbyllja dhe shpis për tre kushet, së pojhim ta, ta diskutojmë pëse në qështet. U në ta? Por më në fund, më në fund u mbyllu, dhe kjo qeveri erdi dhe uh, uh, u paracit në provim me dhe tyra të shpis të kryera. Vlerësu i si dhe të vetë shpis apë jo për statusin kandidat, e theksoj këtë, nuk po themit ishte atë qever, ishte qeveri e shqiptare, as politika shqiptare, ishte Komisioni e Europian, i cili dha rekomandim pozitiv dhe një rekomandimit pozitiv nga Komisioni Europian, qërtifikon dhe këtë gjë, që detyrat e shpis për fazën e sadovës kandidat, Shqipëria i ka plotësuar, vonë, vonë për i ka plotësuar. Që ndodhi atere me detyra shpje të plotësuara dhe qërtifikuar nga Komisioni Europian, me rekomandimit pozitiv? Që ndodhi E, një një njëri një e papritur, absolutisht pra, absolutisht pra, nuk janë ekstremistët. Sëpse kjo nuk për e themi ne, nuk po e kundërshtem ne, por e kundërshtuan Zodit Rama në mënyrë spektakolare dhe në basët e të parë përqedent, pes vënde dhe drejtusit, ata marrë e menadat luten, pes vënde dhe drejtusit kërësor të, të bashkimit e Europian. USA dhe dje në Komunistën e Shtypit të ambasadorit grek si president e radhës e bashkinë në Europian, pra nuk e kam penguar ekstremistët, e kam penguar, do t'i referuam një, një, një komendit një kolegu të zotit Kot, Petro Bemblushit, jo ekstremistët e, e, e Bruxellit, ekstremistët në baset të, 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 të vëndit. Pa aftësia apo shenja të qarta të kësaj qeverie, në degradimin e atyre standarde dhe atyra shpive dhe cilat qeveria më pashme me të mirat me të këshjat a i të timbush. Pra ka degradim mos... të të kësa cilësie dhe në mnurë të natyrshme nga Bruxelli skepticizmi për këthejt me rifutja në provim dhe në base dhe me një ngelje tjetër në provim në qërshorit. Sot të kohë mos ishte pak dozet e pruar, të thuash vëndeve të bashkimit e Europian jeni ekstremist? Jo, nuk ka në i përtsaktim për si ekstremistë të vëndeve që janë antarët besë, në dërishë që... Jo, ata që e refuzuan. Dasha mirësia, ndaj Shqipëris, Gjermani, Long, Britani, Fransë, Hollandë... Ndaj Shqipëris nuk është e njëjtë në të gjitha vëndet e besë. Dhe më kjo është, kjo është një, një fakt historik, është i vjetër dhe në dërishë dhe tani... Ka vënde që janë shumë avokate të Shqipëris e sa disa vëndet tjera. Ndërko ka vënde ku forca politike të caktuara kuptohet që kanë profile nga njërën edhe të papranushme për, për një politikë të nivellit e Europian, si që, si që janë disa qëndrime për, për katsit të ndryshme fetare të tjerë tjerë, që në i farë mënyre kanë edhe në dorë vendimare në ato vënde. Këto që këto nuk janë e, mekanizma ose instrument politik që janë favor Shqipëris, po që E përse u darë rekomandimit pozitivat? Problemi... E, nuk ishin ekstremis për darë dyhe rekomandimit pozitivat? Problemi nuk që nërë fare tek sepse antare... Se u danë vizat Statusin dhe. kandidat nuk e merë... Këto vënd e votuon dhe për naton? Se nuk ishin ekstremis për darë? Statusin kërës. kandidat nuk e merë qeveria, e merë Shqipëria. Shqipëria me tërë kompleksin e sërë. Performanca politike... Ne dim shumë mirë që... Që qeveris dhe... Fund dhe Kuptojt, godasin edhe fushat tjera ku qeveria nuk ka fare po them të bëj, si që është bje fjala gjyqësori. Ku fritet për korupcionin për shëmbull nuk është vetëm pjesë e ekzekutivit. Ato integrimit, por për ju, statusin ju nuk e referu asë kush gjyqësorit. Ju kujtojt në përcaktim i ambasadorit Amerikan, nuk ishte më shumë. Ku a i me shumë shqetësim shqetsim sa që problemi i korupcionit tha nuk është vetëm, patkesi zhjo vetëm nuk është politikë, për të shëqëror. Pra, e kam fjallën që fund fundit për e, mangësit të caktuara, ne mbajmë përgjëjsi jo vetëm si forca politike dhe jo vetëm si forca politike në pushtet, po mbajmë përgjëjsi në tërsi, me tërsi në institucionave kushtetuse edhe, edhe si shëkjeri. Përgjësimi, përgjësimi... Nuk është një qështje që ka të bëjë thjesht me qeverinë. Përgjësimi dhe në qeverin nuk, nuk në, në mëmeni që u gjukua statusi Ë, ishte vetëm 3 muaj. Integrimi, integrimi në BE. Integrimi në BE. Edhe të, të lutem, edhe një fjali dhe e lash. Integrimi në BE ka faza të caktuara. Ne nuk po pretendojmë sot sepse jemi vend ende gati për të qenë anëtarë BE. Dhe këtu do të do të bënin absolutisht sens dhe kuptim se gjith, të, të gjithë standardet. Ne po i referohemi provimit të vjeshtës, statusit kandidat. Provimit të vjeshtës ka disa dhe tyra shpje për të kryer. Nuk ka të dhe të tjera. Gjyqësori, e cilësia, e forësia monedës, e këto, do t'jenë provime që do t'japin netë gjithë në vitët që vinë dhe në kohët që vinë. Por po, po pretendojmë për provimin e parë, ose jo të kretë parë status e kandidat, i cili ka detyre dhe detyrimet të përsaktura, të cilat qeveria e shkuar i përmbushi, mirë apo keqë, në fund fundit dhe me i kontribut të orve fundi të fundit edhe të opozitës djeshme. Po kushe ta që, që i përmbushi? Kushe ka thënë? U plëcuar rekomandimi pozitivi Komisionit komisioni Evropian, sigurisht po, komisioni pra. Komisionit e bëri sh... rekomandimi. A pra, po, pra, po, i është certifikusi pra. A është certifikusi. A tërre ndodhi? Po komisionit e bëri rekomandimi. Që u certifikuan të plëcuar detyrimet për status shtatë ose u refuzua. Ka vetëm një arsye, ka vetëm një arsye dhe këto nuk po e themi ne. Këto po e thon po e thot Brukseli. Skepticizmi në standardet e shtetit ligjor të drejtës në Shqipëri, lufta kundra korrupsionit, prova të, të prekshme dhe marrëdhëniet me opozitën. Këto janë elementet këto janë elementë të skepticizmit bazik, më objektiv, sepse po qeveria në këtë ditë. Po ju nuk e keni për shembull, referohen çfarë tha Merkel, jo, edhe kush refuzuar statusi më parë. Referohen ambasadorët ish majoranca ka thënë që fajin e ka opozita. Kështu që, që nuk jo, jo, është thjesht. Jo, nuk të të po themi as majorancë ose për herë të parë. Ska lidhje as majorancë as opozit. Çfarë thot Bruxelles? Çfarë thot Angela Merkel? Çfarë thot drejtusi Drejtuesi i Radës i Presidencës së BE-s dje, përveçuesi sa i tjerë. Bruxelles e bëri rekomandimin, domethënë, kështu që Bruxelles certifikoi plotësimin e detyrave të shtëpisë për statusin. Dhënia e statusit do thot të thotë tregon skepticizëm nga Brukseli dhe skepticizmi nuk pa mbajnë mbajn të fshehur mbase ka dhe në gjëgjën a mbajnë ende e, e s'ponaton publikisht por të pak të në i than hapur luftën kundra korrupsionit duan prova, degradimin e dhe ose ruetën e forcës së shtetit ligjor dhe marrëdhënien me opozitën. Janë tre kërkesa ekstra që i bëjnë kësaj qeverie në mënyrë eksplicite. Spo ja themi ne, statusi i kandidat është produkt i mazhorancës së djeshme, do apo s'do kjo qeveri. Mm -hmm. Kjo qeveri ka përgjegjësinë se po konfuzionon se detyroi drejtuesët më të lartë të departamentit amerikan të shtetit të vinë në Tiranë dhe ti drejtohen dh në mënyrë qarë, jem një në cila të qartë. Mos jemi në mesazhe konfuze në Bruksel. Cilat ishin mesazhet konfuze që po jep qeveria shqiptare apo dhe politika shqiptare në Bruksel? I kapim një nga një në raport me ato që na kërkon Brukseli. Absolutisht. Po në në, në përpjekje të antikorrupsion, po bën disa përpjekje qeveria. Më thoni çfarë përpjekje? Qeveria ka kundërshtuar, qeveria ka kundërshtuar, është futur në konflikt. Po çon konflik. zyrtar, po çon zyrtar për drejtësisë. Pikërisht këtu në luftën kundra korupcionit, kjo qeveri, kjo qeveri po të reguat më sabotu luftës kundra korupcionit se ka ndodur në njëherë më parë. Dhe mënyra me më mirë për të sabotuar luftën kundra korupcionit është në ndjekësh standartet të dy fishta, të futë të, të konfliktojsh me, me, me sistemin e, e, e drejtësit. Sigurisht rastit të, i referon, të, i referon, i referon edhe rastit të zotit të, të mziu. mziu. I njëti rastin gjashëm, krytari i bashkisë. Vlorës i cili një akuzuar nga kjo qeveri, del për krau me kërëministrin, nuk ështëruar presion të hapur drecis, dhe një tjetër, po me të njëtën akuzën, basë teknikisht është e zidë bëjt diferencat, meret izolohet dhe deli... Kërë ministri nuk mund të shpallet... Kërë ministri nuk mund të shpallet... Kërë ministri nuk mund të shpallet... Kjo që veri... Absolutisht jo, absolutisht jo, absolutisht jo, por nuk mund të shtroj presion i shqidrecis. Një foto e të Sigurisht është një foto, një foto është edhe... Sëpës është një foto me kërë Nuk është një foto me një qytetar normal, nuk është një foto me një koleg partia. Êshtë kërë është për qëndru si ekzekutive më të forta në vënd. Atere, më thoni, qëfar lufta kënda korupcionit do të gjvillohet me këto standarte, a të një deklarat të marrë të Ministrit Brëndshëm Pardje, besoj. Tha që drejtsia... Tha që drejtësia nuk do në pengojë të luftojmë kundra korupcionit. Kjo është deklarat e denjë për korene e veriut. Gjdo zyrtar i Bruxellit që të digjonë Ministrin e Brëndshëm në një vëndi, të shpallë luft, apo të tragojt arrogant ka shqit dhe gjysorit, është absolutisht një degradim total i parametreve të shtetit ligjor. Dhe asë zyrtar i Bruxellit nuk mund të abdhë dhe shile, un, un, një qëveria që, që drejtojt nga... Edhe partia demokratike nuk duhet të pengohet për ta luftuar korupcionin as nga qeveria, as nga drejtësia, as nga askush. Dëmën, nëse ka, nëse është e vendosur ta luftoj korupcionin, le ta luftoj pa e penguar askush. Ndërsa lidhur me atë që ka standarde dyfishta, mendoj se kjo nuk qëndron. Dëmën, është absurde të mendosh se një foto me me dikë është presion ndaj gjyqësorit. Por edhe, edhe ne kemi rastin këtu. Ne kemi këtu rastin që kemi një përkrahje shumë të madhe të kërën kryetari të opozitës për kryetarin e bashkis Kams, jo thjesht një fotografi, po për kraje dhe presion të apur gjyqësorit, gjy gjy duke thënë që uh, në i farë mënyre i gjithë procesi ka qenë me manipulime, etir, duke e para gjykuar procesi. Kurse Zoti Rama në fundë fundit ka thënë që kërë është një proces që varet nga, nga drejtsia dhe nuk është uh, situash qeveria e cila... Kërëtari opozitës nuk asë një pushtet janë këtë vëndë ekzekutiv. Ska dhp. një pushtet ekzekutiv. Ska një pushtet ekzekutiv. Vajti një grup deputetës, sepse në gjarja duke që ishte në nështruar një, një filtri politik. Për të njëjtën akuz, gati në situata simetrike, njëri mere dhe izolohet në burg, tjetëri vazhdo punën në punë njërë normale dhe bënd e foto dhe me kërëministë. Jo, akuzë edhe në të ndryshme. në base teknike, por njarja apo qështet janë paka shumë të njashme. Pra këtu duket standartit i opozitës nuk ka ushtruar asnjë lloj presioni ka shitë drejtësisë, ka kërkuar referendum deklarimi i Zotit Basha, ka kërkuar që të drejtësia të bëj punën vet, qeveria të mos ndërhy, po ndjekim procesin, besojmë te te drejtësia. Po në momentin që vërihen këto dy dy stana të ndryshme, është mënyra mesazhi më i keq për të zhvilluar një luftë reale kundra korrupsionit, ka shi të cilës sigurisht gjdo komponent i këti vëndi, qeveri, opozit, qytetar pavarë, duhet jenë bështetës. Sëpse është pikërish një dhe kërkesat kërësore që neve në vijet dhe duhet vijet nga, nga Bruxelli. Shenja që i pojep kjo qeveri me këto performansa, por edhe sulmi, po, po e lëmë foton e, e kërëministrit, por sulmi që bëri ministri brëndshëm pardje, ndaj drecis. Kush është një, ku, ku ka një ministrë të brëndshëm në, në Evropë? që uh, mbasi jep një një vendim gjykata e apelit një gjykate në nivel lartë arin dhe gudzon dhe i gënjen mëndja se mund të i bëj presion, mund të shpal kundërshtare, se kjo drecësia së fonalone, drecësia tha nuk mund në pengoj ne të, të, të luftojmë korupcioni. Tha, Êshtë një deklarat rejnë. e marë, është një deklarat i cili gjdo zyrtari i Bruxellit, po të të gjohet e me bindur e kanë të gjuar, Shqipria në këtë deklarat është dënuar dhe në qërëshorë, por dhe në qërëshorë tjetër për ma statusin. Një minister i brëndshëm, një minister i brëndshëm, që mendon se ka fuqin dhe kurajon dhe gudzimin, të sfidojët i shpallë luftë drecësisë, Jo, ma, a aja, i ka për e nërë dhe ka për një asurin të luftoj më arëzit politike. Të regonë standart, a nuk të regjish do luftoj drecësia, do luftoj korupcionit. Nuk do nga pengoj drecësia, tha luftoj korupcionit. A i zbërtheni këtë këtë rebus, a ka sens racional kërgjo? Ministri Brëndshëm i është referuar segmenteve të saktuara në sistemin e drecësis. Nga në tjetër ne kemi, ne kemi, edhe komisionerin për drejta të njëri unë në këshullin e Europës, që ka sjell një raport të zi për sistemin e drecësis që vuan nga korupcionit. Sigurisht. Atëherë? Dëgjoni, komisioneri... Nëse sistemi drejtësis vua nga korupcioni. Komisioneri, dëgjoni, komisioneri ka të drejtë të japë vrejtet e ti përshi sistemi drejtësis. Gjdo qytetari të vëndi ka të drejtë të japë vrejtet e ti dhe, dhe pretendimet për sistemi drejtësis. Sistemi drejtësis po ashtu, parlamenti po ashtu. Por ministri brëndshëm, ministri brëndshëm është mbajtës pushteti ekzekutiv në një vënd. Dhe garancia që ministri brëndshëm mos të shmëndet një ditë, dhe të shpalë një diktaturë brënda një vëndi, apo të mos abuzojnë për shtetë ekzekutive që ka, Qytetarët e, e, e një vëndi kanë vetën drecin, dhe momentin që ministri brëndshëm mendon se ka fuqin, ja lejon vetës fuqin dhe luksin, të sulmoj drecin, vëndi, në, në vënd është rezikshën djetohet, të janë shenja diktatoriale, janë shenja autoritarizmi Të, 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 të skajshme. Ministri Brëndshem është një njeri me, pushtete, me pushtetet më të më të më të më ja, mdaja, më të më, të më një një dë, në dytra, më më vënd, fukia, Brunchem, tjer, vendit, praj, një vënd. Ja da të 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 që, që në ministri, në është drejtsia. Zoti Koqe, dhe në momenit i ministri përshë përshënon drejtsin, në zoti përshënon drejtsin, në zoti civil Abisonic nuk ka lidhje nuk ka kompetenza policore as merdh as me operacione as me gjë flasim gjërat ai ndjek politika e qeverisë për qështjet e sigurisë dhe ndërton raportin edhe zbaton raportin e qeverises me me policin domosisi si ministri i brendshëm ka tjera. kompetencat mund të jetë nga në tjetër pak intimiduese për sistemin e drejtësisë kur ti thua intimiduese unë men, un mendoj që, që që kjo është një, një furtunë në got nuk ka fare s'ka fara argument këtu për të ngritur opozita apo dikush tjetër, se po kërcenohet pavarësia e e gjyqësori dhe për sulmon ministri Menada. i përëmës. Argumenti që kanë nështë lushi, zoti, dhe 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 jo nga ekstremistët fal, e Bruxelles, po nga ekstremistët e Tiranës. Dhe në Qershor kur trevozohet sërish ta dosin në fakt të Europës. Mos u ankoni mos e ka ekstremist në Evropë, sepse ekstremisti më i madh është në në krye të dikasterit, një ndër dikasterëve më të rëndësishme të, të, të vendit. Ministri i Brendshëm i deklarat, shfaqet se nëse ju meni, nëse ju meni të do thotë që ju s'po bëni opozit, po bëni shumë. Jo, po i referon pse opozit, do thotë me me racionalitetin. Shpreh e blushit ishte racionale. Unë mendoj kështu që ministri i Brendshëm kishte për detyrë që të reagonte në basë momentit të vendimit të gjukasi cili mund të diskurajon të policin. Pra, i duhet minisit që ta rinë kurajoj policin. Shlite ka policin. Shlite ka policia me vendimit të gjykatës? Ja, mund të shërbejë. Si ka ka policia me vendimin e gjykatës? Po kush e çon deputatët? Çfarë lidhje ka po çfarë lidhje ka policia me vendimin e gjykatës? Me kurrë di Policia është progurirë progurirë një ekzekutues. Policia është një ekzekutues. Me krim në Po Mund të mos ketë nevojë fare për policin, prokuroria për të çuar një fakt. Mjafton një denoncim edhe një qytetari. Çfarë lidhje ka ministri Brënsh me spa luftë drejtësisë? Kush nga kjo forcë balancuese drejtësisë policë e samirterit? Ai ai jemi ne A kuptoni se standardet po dëngadohet? Edhe një herë, çfarë si mund kërkojmë një çështje të standardit që lufton krimin është kjo? polici, prokurori, gjukat. Shku që është pa tjetër që përsa i përket punës e gjukatave, a i që thua, është avokati policis, në dërështë që duhet të... Shlidhe ka policia, mbrojta, policia rruan, polici rruan derën, në syrën ke i përsi, shlidhe ka polici, së, me lukën kërën korupcionis. Dhe në dërështë të reagojnë da i sistemeve të tjera. Kjo është, është prova e mentalitetit. Pra, kjo është prova e mentalitetit sa majorance. Korupcioni luftohet në policë. Korupcionin në policë e lufton dhe vetëm e lëronja. Edhe lufton korupcionin. Edhe, edhe policia lufton me Edhe në korupcionin e rëriu. Korupcioni luftohet me ligjin, me padin dhe me, me gjukatën. Luftohet me ligjvënje. Por, apo kush zbulon? Jo me policë, si luftohet korupcioni me zbulon shkerit e ligjit. A kuptoni që e parametra? Kush i zbulon shkerit e ligjit? E dhe E qeverisive diktatoriale. Në koret veriut mund të ndodhë masë e këgjosën Bielorusi. Edhe një krimi që sundon Shqipërin. Nuk të personalit të rësi, të sepse pas gjer... po ka të tyrimin të mbroj polisët të luftojnë polisët korupcionin, a kuptojnë një që parametrë shumë. Po them një gjë që a jeni që nuk ashtë një nga diktaturë, e kam identifikuar me kërë, e kam identifikuar me kërë, e kam identifikuar me kërë, e kam identifikuar me e kam identifikuar me e kam identifikuar me e kam identifikuar me Dhe, dhe kjo për në të krimi ekonomik ka pjesë po për të bërë këllëshëja, ka në auditet e brëqme, ka dhe një qytetar i thjesht, polici ka, gjoba, rita rita dira, ka, progoria, polici, ka policia, ka përgoria, dhe fundet ka dërgjëtësia. Policia vë gjoba rritë e dera ruan rendin, nuk është policia mjeti luftës kënë korupcioni, janë ligjet, janë ligjet e po vëndin, janë ekonomik, organet nuk e jetimit, është gjysori, në base dhe politika dhe dhe ligjvënja, por jo policia, kuptoni si mund luftët korupcioni me polici, pikrish këj parametër, k drejtimi europian dhe do vazhdo jo, jo, të penalizohet. Përsa kohë këta njerës do qeverisin me këtë mendësi. Dhe do t'jemi në qërëshorë dhe zonatoni në qërëshorë dhe zonatoni në qërëshorë që ekstremisit e Evropës dhe në policinë kriminale ka njerës si që meren me krimin ekonomik. Ata janë në shërbim ata janë në shërbim të, në shërbim të, të jetimit të përgororis, të urda e Nuk lufton korupcioni policia në i vënd demokratik. Policia është garante e dëtyrëve të përsaktore. Dhe po e zbuloj policia rje e Policia nuk ka të drejt të prekë pa u autorizuar nga prokurorin asë një lojë jetimi. Ok? Përveç se është në një ngjarje në atentat flagrant. Policia nuk ka të drejtë futet në shtëpinë tënde tim nëse unë apo ti jemi të futur në, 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 në shtëpi pa autorizimin nga nga organi hetimit. Krimi dhe një vend e dhe një qeveri policia, që mendon si që lufton korrupsionin me policë është katastrofë. Është absolutisht ja, argumenti nuk... më i mirë. Jo nuk ka shqipë që një luftojnë vetëm me policinë. Por gjdo mëndje të shnojnë dhe dëshamirë se ka shqipë vëndë në Bruxelles. Dhe me këtë rritëm ne, asë në qërëshorin e arqëm, po dhe nasë qërëshorin e tjera, patë nuk do të bëjmë haver parë dhe vëndë. Ta një edhe njërë që tjemi të jemi të qartë, dhe këtu do tjemi ne, të jemi e vëmë një basë të bëjmë realitetet. Edhe policia ka pjesën e në vetë për të basë në bëjmë një basë në bëjmë një basë në bëjmë i lartë i shtetit, janë auditet në zdo ministri, zdo autoritet shtetëror, i cili hasë për një akt koruptin është i detyruar që të lidhet me Ska lidhe lidhje me policinë, pra si qytetar Shus, ko? po, një policisë qytetar në rrasë të shikon se dikujt i vjedhet shpia mund të bëj kallëzimin, por nuk është policia, dhe nuk është detyra e Ministrit brëndshëm si mbrojtës si policisë, jo ti shpalë luft drejt se Ministrin të, të, të luftojmë me drejtsinë, sepse ju është policia, nuk luftojt korrupsioni me policinë në po Të gjitha gjërat që shkojnë te e Brendshme vetë i bëj kallëzimin. Sigurisht pra, nuk ka detyrë Ministrit të Brendshëm të luftojë në Jeton, dhe as policisë, nuk luftojt korupcion me polici. Kër bën akte korruptive... Kjo është kore veri, kjo është Bielorusi. Mund të marri vendim në përmjet mekanizme e drejtsis po të vijet të po, shpia... Po sigurisht pra vetëm në përmjet autorizimit të organit e timit përgërëris. Polici nuk mund futet në derën e shpistimit të hetoj sepse i mbushet mendja në se korruptuar. Në rast se prokurori nuk ka autorizim nga prokuroria po për ta për pra, këtë. Dhësat, po sigurisht për këtë stat. Po flasim pra, pra policia nuk mund të luftojë korrupsionin. Ky mentalitet të, të, është mentaliteti që jashtë të, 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 të ministri të brojë i cili rënja në rajon të njëjtin argument. Inku rajon policia si një nga mekanizmat që luftojnë krimin si një ekstremist Tash un tash daryen, re, tash në të mos në shizohet. Parametra dhe shtetë në dretë të uaja. Të menim një shie, po morëm shumë shie. Po pak e o Të politikës e vitit 2014, shpresojmë të mos jetë kështu, me gjitha të. Jo, me um mendoj që në një debat dhe televizit duhet më pak pasion dhe duhet më shumë argument. Po të vërtetat duhet më brojtër me pasion. Po... Së so të ndryshet vërdetat Ndër... rezikojnë të humbën. Jo, Ndërkoh, duhet duhetta... pasion, për pa kur duhetta... pasioni më... sundon argumentin, nuk përfiton gjë gjitha që të gjojnë. Unë besoj që argumenti me pasion është argumenti me vërdet. Argumentet pa pasione duhet ju kënë frikën njerëzit. Ju falenderoj, so zotri, ju falenderoj ju të nërruar të leshikues, do të rishiemi të martën në të njëjtë orë. Natë në mirë.